subscribe në YouTube për më konë pjesë bashkë. Edhe që jeni lerg shkollave City Stores, bani subscribe, i përcjellni videot, bani edhe share, që mi ka zonë dhe shokët apo shoqes që ekziston shkolla City Stores në Kosovë, po dhe ju shkajnë në diasporë. Shkojmë për me koreografinë e radhës, Bruno Mars, Finesse, ladies and gentlemen, e di që po nga të në shumë, po dhe na e duhen shumë. Shkojmë pjesën e parë, do më thonë kjo koreografia është old school, është sistemi vjetër, po është në kohën e sotit që punu kona, është diçka moderne, po koreografia është old school. Ata që nuk e din, një ka dhu pas të televizit janë shumë të kohës të vjetër, pop locking. Shkojmë një, bam, 2, bam. Do më thonë një drejt, shkon dora, quhet vetë, do më thonë ne vetë dora në momentin kur ti e shtrajnë komen, shkon pjesën e parë. Një, bam, 2, bam. Do më thonë e ki me kom jashtë. Shkon jashtë, mrena, qëtash mrena, dora një motë qëtu, dora djatë, he mrena me komen e djatë. Bam. Apet i ndrëmë, bam. Tash, momenti kur jetë qështu, e nëzirë me gu, bam, e shëmta. Sjellësh një rund, dhe drejt, i pauzon pa koreografis, i më ndurë që këtë i ka një volum të klirit, qashtu që, edhe i sjellë të komplet, momenti kur t'jen drejt, qesh. Halë shkërë dhe herë, koma djath, jashtë, bum, 2, mrena, 3, mrena, 4, wow, bam, sjellësh një rund, i sjellë dur, bam, nërësh. I rep, 2 herë dur, 1, 2, më thonë, edhe koreografia më botë, jenë të vizë, jenë akcent, bam, bam, tash e qenë, 1, 2, edhe e këtë në vend. Tash këtë e thesh në vend, shkon 1, 2, e re njën një ngu, po këtë e resh, të më thonë, e re, edhe këcen në tjetën në najë. Ta, bum. Edhe herë, ta, bum. Edhe tash e ne dorën e shmajnë, e nërë, bum. Shkon me dorë djathë, 1, 2, edhe i rritë komë në nëmë, tum, të ka, tum, të ka, nërësh, ta, nërë muzika, 1, 2, 3, x, 2 herë, pum, edhe e shtë të mënë, e rejë për gjykë si mana, pum. Hale shkojnë edhe e për këtë limit, shkojnë ka vale, 1, 2, pam, 3, 4, wop, ta, sjellësh një rund, i sjellë dur, pam, qesh. 1, 2, 3, 4, ta, bum, bam, ta, bam, bum, nërësh. Hale dhe, nërësh, ta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bum, bam, ta, bum, hey! Thank you for watching. Subscribe YouTube, follow Insta, Snap. Ju që keni dëshirë na përcjell gjatë kohës, qysh po ushtrojmë, çka po bëjmë sot, të kërkojmë, përdorim Snapin, Instagramin, po ashtu subscribe YouTube. Kiss. Ashtu e pak në muzikë.